Shiku si që janë shumë ka shherët edhe me na për cilë, unë paracitëm sot për sërin nga veja edhe dëshirej shkurtimisht për me tërgu se gjithë gjatë dita pare ove s'ka qenë ditë e qetë, mirë po kam arrit me nëzirë një raport se qka ka ndodhë gjatë vikendit, do më thonë nga dita e nga fillimi i vikendit e deri në ditën e fundit të vikendit, kemi në pej 7 të arestuar fillimisht, me pas 2 të tjerë të liruar, e për çka janë mbajtur 5 të arestuar është se kemi 5 raste të dhunës në familje në Pejë, kemi edhe 2 incidente kriminale që i qunë policia. Në kuadrë të 5 rasteve të dhunës në familje, dëshiroj për me i potencu se 3 raste kanë qenë prindërit të denonsuar në polici nga fëmijët e tyre. Për shembull, kemi një rast ku një vajzë ka, domethënë, ka paraqitur babain e saj në polici se kishte tentuar ta godisë atë. Babai i saj është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje. Kemi rastin tjetër ku një djalë e ka paraqitur babain e tij se kishte tentuar ta godisë me mjet të mprehtë, edhe ky është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje, ndërsa shtëpia e tij është mbastisur. Dhe kemi një rast tjetër i cili ka paraqitur, domethënë, babain e tij për kamusje. Dhe këta të tre janë dërguar në mbajtje. Kemi edhe një rast tjetër ku është gjetur dhe konfiskuar një armë me karikator dhe fishek në qytetin e Pejës gjatë mbrëmjes së shtunë dhe i dyshuari është dërguar në mbajtje, ndërsa kemi edhe rastin tjetër ku një person ka kanosur në mëngjesin e ditës së diel një polic gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Pra, domethënë, nga 7 arrestuar, 2 kemi kliruar, 5 i kemi domethënë të dërguar në mbajtje. Shqetësuese është rritja e numrit të dhunës në familje, për arsye se dëshiroj me potencu edhe një rast tjetër ku kemi pasur një kanosje ku një person ka kanusur ishtë bashkëshorten e ti dhe gjagjajnë e saj, gjatë një seance gjyqësore pra në gjykatorën, ndaj të cilit është mësuar edhe procedurë. Pra, si që përfilje, rastet të dhunës në familje në Pejë vetëm se polulzojnë. E për këtë, ne kemi kuptuar se sot në qendrën për punë sociale, të organizuar nga qendra për mishenjen e gruas në Pejë, do të mbahet një trajnim për shoqërinë civile, Shumë për me i njoftu të tjerët se si duhet i trajtojnë këto raste. Besoj që ne nesër do të kemi një mysafir potenciale, mirë po nuk mund premtojmë asgjë për shkak të disa rrethonave, sepse po ndodhin ndonjë ngjarje që po na ndërvi në agjend. Kështu që kjo është një përmbledhje, një rezume. Pra, Gonxhi, kemi edhe një dy lojë me të mira, nëse ju kujtohet para. Lutem shpejt e shpejt, po. Lutem shpejt e po, shpejt, Valdrin, sepse kemi edhe të tjera lojme. Në rregull. Pra unë nuk dëshiroj pra me zgjat më shumë kaq nga ana ime në Pejë. Ju na i trego dhe lajme të tjera se na vune kurështar tash. Raportimet tona kanë arritë për me rregullu dy probleme ku nxënësit më në shkollën Skënderbeu në Trbovec si dhe në Ramisadi ku në ciklin fillor nuk po i mbajnë më orët me orar të shkurtuar për arsye se raportimet tona kanë ndikuar që të rregullohet problemi me ngrohjen. Shumë mirë. Një lajm shumë i mirë. Kemi edhe raportimet e tjera, ku edhe shkollat e tjera kemi raportime nga prindërit se po kam ende këtë problem, po ne do t'i ulumdojmë dhe do t'i regulojmë. Ska qare pa u regullu, me qenë se kemi regullu një shkollë, do t'i regulojmë dhe shkollat e tjera. Kemi reguluar dhe shkolla. Bukur, dhe shkolla. Jo një, dhe.